Çdo vit karnavalet kanë nga një emërtesë. Për shembull, dikur ka qenë karnavali në Tepsi dhe të tjera emërtesa që e kanë bashkëshoqëruar këtë lloj festimi kaq euforik në Shkodrën e Bukur. Por si vjet vura re zoti Gjovalin që nuk kishte një emërtesë edhe mesazhet mungonin përgjatë organizimit. Rrugët e Shkodrës në karneval, kështu a titulli, e si meqim. Tregues që do të thotë që ne po festojmë dhe për rrugët e Shkodrës karnevalin. Por kja është pak e mjaftushme, të ishte diçka më shumë. Që po festojnë në rrugët e Shkodrës, mirë kja. Është në rrugët e Shkodrës e të festu, pra nuk e të bëndi diçka që se kështu po.